Nisida, ndoshta Nisida ka një mund ta sjellë shëri atmosferë nga ngjarja. Po Nisida, fjala për ty. Po, është vëmendja është e djalit në fakt tani dhe dëshiron përsëri të shpret. Nuk e di, nëse mund ta thuash, është në dëshirën tënde, për kë ke votuar për zonjën kryemadhe? Është diçka, domethënë, përshëndetje në radhë parë zonjës kryemadhe dhe është diçka që s'dua të flas në këtë rast. Deklaron. Jemi për një çështje tjetër, jemi për diçka tjetër këtu. Si ndihesh tani që ke vëmendjen e të gjithëve, shfaqesh si Herodit në sot me ditën e zgjedhjeve, nuk është pak. Po si ndihesh? Sa vjeç jeni? 22. 22 vjeç. Trim, trim. Edhe ajo thjesht ndjehem mirë që spat lëndime, domethënë njerëzish për rreth, spat jetë humbur, spat asgjë, domethënë spat diçka më të madhe, e kupton? Shpresoj. Atëherë erdhi një makinë. Nga pjesa ndaj mbrapa erdhi një makinë që ishte e aksidentuar me një shpejtësi të kaluar. Na tregoni ju lutem se si ndodhi gjithë ngjarja. Atëherë do të them edhe një herë për gjithë. Kjo, domethënë erdhi një makinë e aksidentuar nga pjesa mes 15 kaçit dhe operës, edhe erdhi në drejtim të njerëzve. Edhe e pam, domethënë ishte më duk në radh parë si një akt terrorist, sepse kam dëgjuar nëpër botë që bëjnë akte të tilla, kupton, hyjnë nëpër turma njerëzish me makina dhe u friksuam, ndalëm njerëzit, domethënë, pa ai u vërsul drejt turmës njerëzve, e kupton? Pasi u ndalu makina, u afro, me qëllim për të parë çfarë ndodhi, kishte shumë njerëz për rreth. Ndaloi këtu në mes të sheshit. Ndaloi këtu në mes të sheshit, po, edhe sepse kishte atë pjesën këtë për tendat këtu, domethënë përpara. E ktheu makinën, i erdhën disa persona afër, po nuk e ndalën dot, nuk e neutralizuan dot. Edhe pastaj u vërsul përsëri drejt për drejt njerëzve. Pastaj mu duke nevojë. Nëse nuk do ta ndaloni, çfarë mund të bënte? Si e pat? Çfarë ai çfarë logjike kishte? Shikoj, ai nuk e di se çfarë po mendonte ai njeriu, po thjesht mu duk shumë rrezikshme, domethënë mënyra se si ai po po este me makinë në mes të njerëzve, domethënë. Si reaguat ju pastaj? Unë pastaj mu duk shumë e nevojshme që të ndërhyra dhe vetëm mënyra që pash është i hidha nga dritarja me këmbë, ndërkohë që pa este makina, e kupton? Jo fare. Je vetëm 22 vjeç, ke emrin Klodi, po merresh me stërvitje, ishte një lëvizje spektakël. Të gjithë jetën time jam marrë me stërvitje, kështu që s'e kam pasur. Nuk pa. Ka pasur forca të policisë që ndihmuan. Pasi e neutralizova, domethënë pastaj kam pas në radhë të parë ishin qytetarë që ndihmuan hapën dyert dhe e mbajtën, sepse unë isha akoma në xham. Domethënë te pjesa e derës. Sa makina este ti qëndroje? Pasi i rashun me dy këmbë në fytyrë, pastaj fala. Sa zgjati e gjitha kjo? Be, disa 1-2-3 sekonda diçka këtu. Sa autorin ato moment? Ai sfoli fare sepse nuk ishte ngjendje më pas goditjes që mori. Mendoni se ishte me probleme shëndetit mendor apo ishte thjesht një farë, domethënë nuk e njoh. Ishte nuk e njoh. Okej, kemi një informacion të fundit, kërkoj lidhje në studio pasi edhe Spider-Man-i e konfirmoi që pas në hyrjes së tij dhe të një civili tjetër shfaqur, policia thjesht për të sqaruar ato dëshmit. Me thënë vërtetën, se si mund të përdoren dëshmit për interesa politike, vetëm ajo që ishte në telefon e di. Por, ndërkohë, Doriana Bezat, gazetara jonë, cilë sigurisht i besoj, thotë drejtuesi i mjetit dyshohet se është në gjendje të droguar, pasi me vete janë gjetur disa doza kanabis dhe ka përplasur edhe disa makina rrugës. Erë, ngjarje spektakolare, ti zgjedhesh. Sokol, po mendoja nëse do të kisha personalisht një dekorat, do të dija ku t'ja jepja sot. Është pa diskutim një akurajozi i jashtëzakonshëm i atij djalit vetëm 22 vjeç.